अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Hazret Masih Premtullahi Salam në kushtin e 10 të betit ka konsideruar të detyruar evaluimin dhe zhvillimin e përkushtimit dashurisë dhe lishmërisë ndaj tij deri në atë shkallë që të mos shëmbëllehet me asnjë lidhje tjetër të kësaj bote. Tu lind pyetja se përse është e rëndësishme ti përcaktojmë atij këtë status dhe këtë grad, sepse sot vetëm ai është i dashuri i vërtet i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili sipas profecive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka rivendosur besimin, imanin në tokë nga planeti i Plejadas, siç është përmendur në hadith. Pra është ai i cili jo vetëm që ja hoqi Islamit bidatet, do të thënë shtesa dhe shpiket në fe, që ishin futur në fe, por jo vetëm që ai ja hoqi Islamit ato, por na shfaqi edhe një herë mësimet e pastra dhe të ndritshme të Islamit. Na njohim me statusin dhe gradën e vërtetë të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe robin i afroi Zotit të tij. Hazret Masih Premtullahi Salam në një vend shkruan: unë i bazuar në dijen time të vërtetë të plot, di që askush s'mund të arrijë Zotin përveç përmes nënshtrimit ndaj tip të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, e as që të fitojë diçka nga njohja e plotë e Zotit. Pra, nënshtrimi i plot ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe përhumbja në dashurinë e tij u bën mjete për t'i afruar Mesihut premtullahi selam Zotit. Madje Allah lartësuar duke cilësuar këtë të dashur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam si një mjet për të arritur tek ai, nënvizoi dhe në bëri të detyrueshme lishmërinë, dashurinë dhe afirmitetin me Mesihun e premtullahi selam. Edhe Allahu ja shfaqi për krahjen dhe për kujdesjen e tij në mënyrë që të fundit e këtij umeti të bashkohen të parëve të tij. Hazret Mesih premtullahi selam duke treguar këtë sjellje të veçantë të Zotit të lartësuar ndaj tij, shkruan: kur një njeri i përkushtohet Zotit qiltërsisht, atëherë edhe Zoti e do atë. Madje shtrihet një lloj pëlqyeshmëri për të në tokë dhe vendoset dashuri e qiltër ndaj tij në zemrat e mira njerëzve.
atij i dhurohet një forcë tërheqëse dhe jepet një dritë e cila për herë shoqëron. Sot është vetëm Mesih premtuar selam i cili është bekuar me këtë gradë. Sot do t'ju rrëfej disa ngjarje nga jeta e atyre personave të sinqertë, të cilët ushqeheshin me dashuri dhe përmallim ndaj Mesihut të premtuar selam. Pra do t'ju rrëfej disa ngjarje nga jeta e ashabëve të Mesihut të premtuar selam. Hazret Allah Yar Sahibi rëfen që unë shpesh takohesha me huzurin dhe ndjeja kënaqësi kur i shërbeja duke ja shtypur këmbët. Dëgjoja me ëndje fjalët e tij dhe shpalljet që ai merrte nga Zoti. Pra tregon se ai dëgjonte Mesihun e premtuar selam teksa ai bisedonte me të tjerët dhe duke treguar edhe shpalljet e tij. Ai rëfen që me dëshirë që të përfitoja nga shoqëria dhe bisedat e tij, unë u shpërngullat në Kadian. Tu fillova tregtin e trurit, domethënë punoja si marangoz. Kisha mjaft para me vete, por i harxova krejt dhe ngela pas një para. Pastaj një ditë fillova të shisja halv. Isha poshtë dhomës së lutjes së Mesihut të premtuar selam dhe thira me zot të lartë halve freskët. Gruaja e Mesihut të premtuar selam dëgjoi fjalët e mia dhe tha: "Çe punë ka nisur ky kontraktues?" Mesih premtuar selam u përgjigj: "Çfarë të bëjnë? Ashtu si bien flutrat mbi qiririn. Pra ka ardhur këtu për këtë qëllim, që të dëgjojë fjalët e mia. Por tani do të bëj diçka edhe për të nxjerrë shpenzime." Atëherë gruaja e Mesihut të premtuar selam i tha se është kontraktues, pse nuk punon me gomar? Pra në atë kohë gomarët përdoreshin për ngarkim-shkarkim. Dhe kështu ai mund të siguronte të ardhura duke punuar ashtu. Huzuri i tha se ai nuk merre me gomar. Gruaja e Mesihut të premtuar selam tha: "Atëherë të punësohet pranë dikujt." Huzuri tha se ai nuk ka bërë shumë shkollë që të punojë. Pra kështu ata bisedonin rreth meje dhe në fund Mesih premtuar selam tha se ky mund të punoj vetëm si marangoz, se vetëm atë punë dinte mirë. Zoti ja bekov punën. Hazret Allah Yar Sahibi rëfen që unë po dëgjoja këtë bisedë, pastaj huzuri më thiri mua dhe më pyeti: "A kisha me vete dru?" Unë i thash se kam drurin e taçe dhe të fikut indian, pra janë dy lloje druri që gjenden në Indi, që dhe përdoren për mobileri. Huzuri më tha se kishte nevojë për këmbët e shtretërve tek odat e musafirëve. "A mund ta bëja këmbët?" Atëherë dikush që ishte atje që ishte qëndronte pranë dhe tha se druri i fikut indian nuk zgjatet shumë, është i dobët. Huzuri tha se ai për të cilin na duhen këto është krijuesi i fikut, pra është Allahu, dhe ai kot nuk e ka krijuar fikun. Pastaj huzuri më porositi për 20 çifte këmbë, pra sepse shërbëtori nuk ishte pëlqyer, huzuri prapse i bëri porosi. Hazret Malik Khan Sahibi rëfen se unë erdha në Kadian në vitin 1902, bashkë me Hazret Sahibzada Abdul Latif Sahib Shahidin. Unë mbaj mend se kur kishim bërë bet, ai thotë se unë nuk mbaj mend se kur kishim bërë bet ditën që mbëritën në Kadian apo të nesërmen. Por mbaj mend shumë mirë se pas faljes së drekës u paraqitëm para Mesihut të premtuar selam, së pari Shahid Sahibi Rahmet Past vuri duart e tij në duart e Mesihut të premtuar selam. Dhe pastaj unë, pas bërjes së betit, unë ndoshta kisha kaluar 2 apo 3 ditë në Kadian që i ndjeri Shahid Sahibi më tha se kishte parë një ëndër që guvernatori i Khostit, pra është një provincë në Afganistan, pra guvernatori i Khostit do të shkaktojë probleme, prandaj duhet të kthehesh sa më shpejt. Kështu që unë pas 2-3 ditësh u ktheva në vendlindjen time, bashkë mua u kthye edhe një hoxh
Ai Refin se Sahibzada Sahibi shpesh më tregonte se unë kur nuk kam parë dietar më të madh se unë, pra dietar më të madh se veten, dhe kjo nuk është vetë se mirësia e Zotit të lartësuar. Dhe po të gjej atë, do t'i puthja këmbët. Pra ai Refin se kur Sahibzada Sahibi erdhi këtu në Kadian dhe bëri betet e unë me sytë e mi e pash duke puthur këmbët e Mesihut e premtuar alayhis salam, pra vërtetoi atë që kishte thënë përpara. Kjo akt tregon dashurinë dhe respektin që kishin ashabët e Mesihut e premtuar alayhis salam ndaj tij. Hazrat Maulvi Skandar Ali Sahibi Refin se para se të qëndrojë në Kadian, unë erdha këtu vetëm për një ditë. Në mëngjes kur Mesih premtuar alayhis salam doli për shëtitje, atëherë edhe unë ju bashkova. Ne po ecim rrugën e që çonte në fshatin Basrama, në afërsi të fshatit Beri Bhangar. Hazrat Mesih premtuar alayhis salam tha se njeriu që s'mund të heqë dorë nga gjëra të vogla që nuk i shkaktojnë pa kënaqësi askujt, siç është pirja e duhanit, drogë, heroin e të tjerë, atëherë si mund të largohet ai nga gjëra të mëdha që i sjell zemërimin e prindërve, vëllezërve, shokëve dhe të afërmve, siç është ndrimi i fesë. Pra, së mund të durojnë pranimin e xhamatit ndërkohë që me të duhen përballuar vuajtje të mëdha. Pra, nëse së mund të përballoni vështirësi të vogla, si do t'i bëni ballë mundime më të mëdha? Maulvi Skandar Ali Sahibi, i cili rrëfin këtë ngjarje, tregon se unë atëherë kisha vezë që pija çibuk. Me të dëgjuar këto fjalë, që atje bëra betim se sot e tutje nuk do të pi çibukun, edhe kështu hoqa dorë nga çibuku. Isha përpjekur shumë edhe përpara, por nuk e heqja dot. Pra ishte ndikimi i kësaj lidhje dhe dashurie që kishte ai ndaj Mesihut e premtuar alayhis salam që i mundsoi heqjen e kësaj vese. Hazrat Shukrullah Sahibi Ahmedi rrëfen se isha akoma fëmijë, mund të jem 12 apo 13 vjeç, s'kisha asnjë lidhje me fen, mësimet fillore ndiqja në një shkollë të Gurdaspurit. Në atë kohë, Maulvi Abdul Karim, i cili ishte kundërshtari i Mesihut e premtuar alayhis salam, kishte ngritur një padi ndaj tij. Hazrat Mesih premtuar alayhis salam bashkë me shokët e tij qëndronte afër liçenit që ndodhe pranë shkollës sime. Unë në vend që të shkoj në shkollë qëndroja afër banesës së Mesihut e premtuar alayhis salam, rria për se hir dhe sodise fytyrën e Mesihut e premtuar alayhis salam. Unë isha i vogël dhe nuk e njihja, por çuditesha kur shikoja se kishte shok aq besnik që qëndronin afër tij dhe bënin freskimin një freskues të madh. Unë qëndroja atje deri vonë, ndërsa ata vazhdonin të bëjnë freski pa pushim me atë freskues të madh. Unë çuditesha se avall nuk u lodhen duart edhe pse freskuesin nuk e lëviznin lehtë por me forcë, ashtu siç korrenti lëviz me forcë. Meqense ishte koha e nxehtë, unë kaloja prej ande 2-3 herë, por gjithnjë shikoja të njëjtin person duke lëvizur freskuesin. Mendoja se çfarë magjie, freskues aq i madh. Kurse ky zotëri vazhdon të tundatë me një krah, por tani kuptoi se ai në të vërtetë ishte një ndjekës fesnik. Hazrat Medit Khan Sahibi transmeton një herë qesh në vendlindjen time, më lindi dëshira që si vjet gjatë muajit të Ramazanit të agjëroja në Kadian, si dhe të fal Bajramin atje. Ato ditë, unë sapo isha rekrutuar në ushtri në rangun e oficerit, gjithsesi dëshira ime më e madhe që para se të nisej shërbimin tim të shkoja një herë në Kadian, me qëllim që të takoj huzurin dhe si të përfitoja nga rasti për të bërë bet edhe një herë në dorën e tij.
Unë betin kisha bërë në vitin 1895 ose 95, në vitin 1895 ose në 1896 përmes letrës postare. Meqense kjo do të ishte hera e parë që të vizitoja Kadianin, prandaj kisha shumë dëshirë që të takoja dhe mësuesin e premtuar selam, sepse po u nisa me shërbim, nuk dija se val do të takoja mësuesin e premtuar selam në jetën time apo jo. Prandaj vendosa që së pari të shkoja në Kadian dhe të takoj huzurin dhe pastaj kur të kthehem filloj shërbimin tim. Kur erdha në Kadian kisha vendosur që për çdo gjë ishte e planifikuar. Por në momentin që pash fiturin e mësuesit e premtuar selam, atëherë sa kaq më shfaq një mendim që edhe nëse më jepet të gjithë principata e Kashmirit, unë prap nuk do ta pranoja atë për të larguar nga Kadiani. Pra harrova çdo gjë. Ishte vetëm tërheqja e tij, e cila më detyronte që të rrija atje. Pasi që kisha parë fiturin e tij, më bë shumë vështirë që të kthehesha nga Kadiani. Derisa me të parë të harrova çdo gjë. Kisha vetëm një mendim. Çfarë do të ndodh nëse më ofrohet një rrogë 1000 rupishe, ishte jashtë Kadianit, po u largova që këte, unë kur së mund të shikoja atë fitur të nurshme dhe të bekuar. Duke pasur këtë mendim, flaka iden për të kthyer në vendin tim, mendoja që nëse sot apo nesër më vjen vdekja, huzuri vetë do të udhëheq gjenazën time. Do t'i arrish qëllimit, e Zoti do të kënaqet prej teje. Përfundimisht vendosa që të rrija në Kadian. Këtu kisha zakon që çdo ditë i dërgoja nga një letër për lutje përmes dikujt. Ndërsa brenda kisha frikë që val mos u zemroft huzuri dhe të mendoj që unë e mërzis gjatë gjithë kohës, por unë kisha gabim. Sepse një ditë huzuri vetë më shkroi që keni ndjekur një mënyrë shumë të mirë, që më rikujtoni vazhdimisht dhe kështu edhe unë i lutem Allahut për ju dhe në dashur Allahu do të vazhdoj të lutem për ju. Hazrat Muhammad Ismail sahibi, i biri i Molvi Jamaluddin sahibi, refen se isha 20 vjeç kur do të shpale vendimi përfundimtar në lidhje me çështjen e Keremdin Jehlemi në Kadian. Unë nisa nga fshati im për në Gurdaspur një ditë para. Atë gjende edhe Hazrat Masihu premtuar selam. Ishte vab dhe Masihu premtuar selam ishte ulur në një dhomë. Atje babai im, Mia Jamaluddin sahibi, Mia Imamuddin Sekhwani sahibi dhe Chaudhry Abdulaziz sahibi gjithashtu ishin të pranishëm. Unë ju afrova huzurit dhe fillova t'i bërë freskimin një freskues. Huzuri më pa mua dhe duke bërë shenje babait tim buzëqeshi dhe tha, ja edhe Mia Ismaili ka ardhur dhe merr pjesë nga sevapi. Edhe tani kur kujtoj për kënaqësinë e huzurit për një shërbim aq të vogël, gëzohem shumë. Hazrat Sheikh Asghari sahibi refen se në përgjithësi kur musafirët që vinë nga jashtë i kërkonin leje huzurit për të kthyer, atëherë huzuri gjithmonë i jepte porosi që të vinin sa më shpesh. Madje në disa raste, atyre që kishin mundësi për të qëndruar edhe disa ditë u thoshte që të rinin. Pra, për ata rreth të cilëve mendonte se kanë mundësi për të qëndruar, u thoshte rini edhe pak. Me pak fjalë, na vinte shumë zor kur ndaheshim me mësuesin e premtuar selam. Kishim porosi që të takojmë atë para se të nisemi. Pra, të gjithë e takonim, kërkonim leje dhe pastaj ktheheshim. Edhe kjo të shkaktonte shumë vonesë. Me sa di unë, nuk ka ndodhur asnjëherë që dikush të jetë kthyer pa e takuar mësuesin e premtuar selam, apo pa marrë leje prej tij. Madje disa musafirëve u erdhi shumë vonë radhë të takimit dhe më në fund kur u nisën, ata nuk kishin shpresë se do ta mbërinin në stacionin para trenit, pra para nisjes së trenit. Por nga fuqia e Zotit dhe nga bekimet e
pranimit të lutjeve të Mesihut Premtuar alayhis salam, disa herë ndodhi që treni kishte mbërritur në batalla me vonesë dhe ata i hipën trenit. Pastaj rrëfen edhe ngjarjen e vet. Ai shkruan: edhe mua ashtu më ndodhi. So nisëm shumë vonë nga Kadiani dhe nuk gjetëm dot asnjë mjet për të udhëtuar. Ne ishim disa vëllezër dhe të gjithë u nisëm me vonesë. Ai tregon që ne të gjithë ishim disa vëllezër dhe të gjithë u nisëm me këmbë. Ato ditë ndoshta në orën 6 treni mbërrinte në batalla, patëm menduar që të hipnim në të, por kishim shumë pak kohë. Po bënim shumë lutje dhe ecnim me hapat e shpejtë. Madje një pjesë kaluam duke vrapuar. Allahu na dha shumë kuraje kur mbërritëm në afërsitë të batalës dhe pyetëm atje. Mësuam që treni akoma nuk i kishte mbërritur. Kur erdhi treni ne hipëm pa asnjë lloj problemi. Këto ishin vetëm lutjet e Mesihut Premtuar alayhis salam. Hazrat Nazir Hussain sahibi mësues dhe djali Hakim Muhammad Hussain sahibi trefen se kisha zakon që kur do që ulesha në shoqërinë e Mesihut Premtuar alayhis salam apo dëgjoj legjratën e tij, unë mbaj një blok dhe laps me vete. Kur dëgjoj ndonjë fjalë nga huzuri të cilën mendoja që se është e zbatueshme, si dhe është e dobishme dhe e rëndësishme për jetë, atëherë unë me njëherë i shkruaja në blokun tim. Hazrat Aladita sahibi, drejtor shkolle, djali i mi Abdus Sattar sahibi shkruan se ndoshta në vitin 1901 apo në vitin 1902 një nevab, pra një aristokrat indian, kishte mbërritur në Kadian bashkë me shërbëtorët e tij për mjekimin pranë Hazrat kalifit të parë radhiyallahu anhu. Një herë kur unë gjendesha pranë kalifit të parë radhiyallahu anhu, dy shërbëtorë të atij nevabi erdhën në klinikën e tij. Njëri ishte sikh dhe kurse tjetri ishte musliman. Ata thanë se vajsroje, pra përfaqësuesi i mbretërisë angleze që sundonte në Indi, pra figura kryesore e sundimit anglez në Indi, do të vinte në zonat e atij aristokrati. Edhe si që dini se sa e rëndësishme është që të kemi marrëdhënie të mira me të, prandaj Nevab sahibi ka dëshirë që edhe ju të shoqëroni atë për disa ditë. Hazrat kalifi i parë ju përgjigj se nuk jam zoti i vetësime. Kam një padron, pyeteni atë. Pra në kohën e drekës, këta shërbëtor ju paraqitën Mesihut Premtuar alayhis salam. Huzuri tha se vërtet nuk ka dyshim që nëse i themi Molvi sahibit për të hedhur në zjarr, ai nuk do të shfaq asnjë lloj lëkundje. Nëse i them të mbytet në ujë, ai nuk do të refuzojë. Por këtu qindra njerëz marrin dobi për ti, ne nuk mund të bëjmë që të pengojmë këtë dobi për hir të një njeriu. Nëse Nevab sahibi ka nevojë të le të vi këtu dhe të mjekohet, por jo që po vjen përfaqësuesi i qeverisë dhe i duhet të shkojë mbrapa tij, por meqense këtu njerëz të varfër përfitojnë nga prania e kalifit të parë, prandaj atyre u takon prioriteti. Këtu kemi besimin dhe kemi përshtypjet e Mesihut Premtuar alayhis salam për kalifin e parë radhiyallahu anhu. Nëse ai i thotë atij për të hedhur në zjarr apo ujë, ai do të bindet më njëherë. Por le të shikojmë edhe reagimin e kalifit të parë. Po atë ditë, pas faljes së qindis, Hazrat kalifi i parë, duke mbajtur mësimin e Kuranit, tha se sot jam aq i lumtur se nga lumturia mezi po flas. Kam një padron dhe mësues. Unë gjithnjë mundohem që ai të kënaqet për meje. Sot është ditë gëzimi për mua sepse ka përshtypje shumë të mira rreth meje. Ai thotë se nëse unë i them Nuruddinit që hidhu në zjarr, ai nuk do të refuzojë. Nëse e mbjus në ujë, ai sërish nuk do të lëkundet. Hazrat profesor Madabe Khan sahibi refen se Aladita sahibi ish mësues i shkollës e cili tashmë banon në Kadian, por ai ishte zvendes mësues në shkollën e Kila Didarsi Gojranwala. Më tregoi se kishte vajtur në Kadian një herë.
Hazrat Masih Premtullah Salam ishte ulur midis ashabe ku ndodhe edhe Hazrat Kalifi Hazrat Maulvi Nuruddin Sahib radhiyallahu anhu. Huzuri bëni me shenjën ndaj atij dhe tha, "Ky është i dashuri im i sinqert." Pastaj kur dolëm nga xhamia, Maulvi Sahibi kur ishte në shesh, foli mbajti gati një ligjrat se çfarë tjetër duhet atij robi, i dashurit të cilit i thotë që në të vërtetë ky është i kredhur në dashurinë time. Pra në këtë mënyrë ai shprehu kënaqësinë e tij që Hazrat Masih Premtullah Salam pra i dashurit e tij kishte përshtypje shumë të mirë rreth tij. Hazrat Molla Bakhsh Sahibi mësues dhe biri i Umar Bakhsh Sahibi refen se një herë kisha ardhur në Kadian. Më kishin mbetur vetëm 2 ditë nga pushimet, unë mora leje nga huzuri. Kur kalova lagjen e pastruesve, pra kur kthehesha nga Kadiani, edhe dilja nga Kadiani duke kaluar nga lagja e pastruesve, dhe u fota në rrugën që shkonte për në Batala, nuk doja të shkoja më te. U ula në një ar dhe fillova të qaj me danez dhe kështu u ktheva. Pra nuk duhet të largohesha, kisha një angst, një qetësim dhe qëndrova pak atje dhe prapë u ktheva. Unë nuk u largova nga Kadiani derisa më mbaruan pushimet verore. Kështu ishte dashuria dhe përmallim për Mësiun e Premtullahit selam. Hazrat Maulvi Muhibur Rahman Sahibi refen se unë bashkë me babain tim shkova në Kadian në vitin 1899. Nga Batala u nisëm në një karrocë për në Kadian. Kur ndalëm pranë udave të musafirëve, babai im gati u hodhë nga karroca dhe shkoi me vrap. Karrocëri më ndihmoi për të shkarkuar bagazhe, kurse unë po qëndroja aty i hutuar dhe duke menduar se çfarë i ka ndodhur babait që është hedhur nga karroca dhe ka vajtur diku me vrap. Pas pak kohe doli Hafiz Hamid Ali Sahibi dhe ai më pyeti, "A këto plaçka janë të mia Habibur Rahman Sahibi?" Kur unë ju përgjigja me pohim, atëherë ai i mori ato dhe i çoi në odën e mysafirëve. Edhe unë u nisa bashkë me ta. Pas pak kohe erdhi edhe babai. Të nesërmen pas faljes së sabahut, babai im më mori mua te banesa e Mësuit e Premtullahit selam. Kur mbritëm te dera e dhomës, Hazrat Masih Premtullahit selam vetë na çeli derën. Ne hym në dhomën, ngjitur me dhomën e quajtur Betul Fikr. Hazrat Masih Premtullahit selam ul mbi një krevat, ndërsa përpara tij gjende një tavolinë që kishte shumë libra. Ne të dy ulëm mbi një krevat tjetër që ishte vendosur afër. Babai im foli gjatë me Mësuin e Premtullahit selam. Pastaj babai im i tha huzurit, "Un kam sjell Muhibur Rahmanit për bet." Ai tha, "Po kjo është me bet. Pra nëse prindi ka bërë bet dhe fëmijët janë të vegjël, atëherë automatikisht edhe ata janë në bet." Babai im sa se unë kam dëshirë që nëse bën bet, atëherë përfshihet në lutje. Pra përfiton edhe nga lutjet e Mësuit të Premtullahit selam. Huzuri tha në rregull, atëherë do të marrim bet sonte mbas dite. Atëherë atë ditë pas faljes së akşamit unë bashkë me disa persona të tjerë bëra bet. Atëherë kuptova se përse babai im kishte zbritur furishëm nga karroca dhe ishte nisur me vrull drejt Mësuit e Premtullahit selam. Pra ishte kjo dashuri dhe besnikëria të cilat e brenin për brenda derisa u paraqit menjëherë para Mësuit të Premtullahit selam. Babai im kishte zakon që kur do herë shkonte në Kadian, në radhë të parë paraqite pranë Mësuit të Premtullahit selam, çdo ditë të konte në mëngjes në vetmi. Hazrat Haji Muhammad Musa Sahibi refen se një herë djali im Abdul Mejidi, i cili ishte 4 vjeç, u këmbën gull se dua të përqafoj Mësuin e Premtullahit selam. Që nga mëngjesi deri në darkë ai u mbajt me ngulm dëshirës së tij dhe na shqetësoi shumë. Në mëngjes u nisa me trenin e parë për në Batala. Pastaj nga Batala deri në Kadian shkuam me një karrocë. Me të mbërritur në Kadian quam një mesazh Mësuit e Premtullahit selam se Abdul Mejidi dëshiron të ju takojë, pra të ju përqafojë.
Pra ishte fëmijë i vogël dhe vetëm 4 vjeç, huzuri doli jashtë ndërsa Abdulmajidi u ngjit këmbëve të tij. Kështu u takua me të. Pas takimit ai tha, tani u qetësova. Pra në këtë mënyrë ai djali i vogël që ishte vetëm 4 vjeç, edhe ai e shpreh dashurinë e tij ndaj Mesihut ibn Salam. Hazrat Abdul Ghaffar sahibi referën se një herë Mesih ibn Salam zbriti nga shkallët dhe qëndroi në sheshin Ahmedia. Mbaj mend se huzuri ishte mbështetur në bastunin e tij. Unë isha qëndruar pranë klinikës së kalifit të parë. Duke parë huzurin, unë i thash babait tim se o baba, erdhi huzuri. Babai më tha mos fol me zot të lartë se do të mblidhen shumë njerëz dhe s'mund të kënaqemi pastaj me fjalët e huzurit. Pra edhe këto janë shembuj të dashurisë ndaj Mesihut ibn Salam, që të mos vinin shumë njerëz midis tyre dhe huzurit. Atëherë ai referën se ne u ngritëm dhe u takuam me huzurin. Huzuri pyeti babain tim, Mia Ghulam Rasul, tregona diçka rreth amritsarit, pra është një qytet afër Kadianit. Babai im tha, huzur, njerëzit fillojnë bisedat të tjera gjatë fjalës. Pra kur flas unë, njerëzit hapin bisedat të tjera edhe marrin fjalën. Edhe unë vetëm nuk mund të flas me huzurin. Pra, kur do të flas unë, do të vinë edhe të tjerët, do të ngelet biseda ime dhe fjalën do të marrin të tjerët. Hazrat Mesih ibn Salam tha, sot do të flisni vetëm ju dhe askush nuk do të ketë të drejtë të marrë fjalën tuaj. Atë ditë huzuri doli nga mahalla Darul Anwar për shëtitje, ku tani gjendet vila e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Kur mbriti atje, atëherë vjeri i Khwaja Kamaluddin sahibit, domethënë Hazrat Khwaja Rajabuddin sahibi në gjuhën kashmire tha, pusho tani se edhe ne duam të flasim pak. Huzuri tha, jo, sot do flas vetëm Mia Ghulam Rasul sahibi dhe jo dikush tjetër. Pra, po bisedohej rreth hoxhallarëve. Mbaj mend se babai im tha se kishte folur me një hoxh rreth Mesihut e premtuar alayhis salam. Atëherë hoxha i tha se lëreni atë, se do të mbledhte parat për ju. Babai im i tha se filan tregtar ka mbajtur një grua. Pra, një tregtar kishte mbajtur një femër. Nëse ai nuk pranon të heq dorë prej saj, edhe pse gjithë bota e kritikonte dhe shprehte papëlqimin e tyre ndaj veprimit të atij tregtari, ai thot, nëse ai nuk pranon të heq dorë prej saj, atëherë si mund të largohem unë nga profeti i Zotit? Pra njerëzit që jepen pas dunjas për hir të epshit dhe të interesave materiale, shkatron jo vetëm dunjan, por edhe ahiretin e tyre. Unë për hir të Zotit kam rënë në dashurinë e profetit të tij. Si mund të heq dorë prej saj? Pra si mund të heq dorë unë prej kësaj dashurie? Kjo jo vetëm që siguron jetën time, por edhe ahiretin tim. Hazrat Sheikh Zainul Abidin sahibi referën se një ndër vëllezërit e mi, Merli sahibi, mësonte në klasën 8. Ai ra shumë sëmur. Pra 6 muaj vuante nga diarea dhe ne kujdeseshim për të. Kur nuk pam asnjë përmirësim dhe ne u dëshpëruam për gjendjen e tij, e quam në Kadian. Hazrat sahibi kishte marrë shpallje se ai do të udhëhiqte gjenazën e një fëmije të bukur. Ai kujtonte se ndoshta kjo të përmbushet me gjenazën e ndonjërit prej fëmijëve të tij. Kur Merli u sol këtu, huzuri i dha ilaçe për 1 muaj e gjysmë. Ai u shërua disi, por huzuri u lajmërua nga Zoti se ky fëmijë nuk do të jetojë shumë. Huzuri i tha Hafiz Hamid Ali sahibit që të merrte vëllain e tij dhe të shpinte atë në shtëpinë e tij, në vendlindjen e tij. Ai gjithashtu i tha se ky fëmijë nuk do të jetojë shumë. Nëse ndron jetë këtu, atëherë të afërmit e tu do të kenë vështirë të vinë këtu. Ne përgatitëm një karrocë për të dhe quam deri në pazar, por ai nuk pranoi që të kthehej. Madje tha se unë kur nuk do të kthehem. Pra ishte një fëmijë 12-13 vjeç dhe tha, nëse do të vdes këtu, do të rri këtu në shoqërinë e Mesihut e premtuar alayhis salam. Nëse nuk do të më lejoni, atëherë unë do të hidhem nga karroca.
Kështu që ne u kthyem prapë dhe njoftuam huzurin. Ai tha, mirë, lëreni atëherë. Ai do të vdes këtu. Por të dini se do të vdes në gjendje të mirë shëndetësore. Pra, mos kujtoni se do të vdes si shtrirë në krevat, por do të vdes pa pritmas, dhe jo i shtrirë nga sëmundja, por duke qeshur dhe duke luajtur. Ditën kur ndroi jetë, kishte vajtur në pazar, kishte pirë qumër dhe ishte kthyer në mbrëmje. Ai i tha nënës së vet se o nënë, tani po shuhet qiriri. Nëna ime kujtoi se meqense se kishte rënë errësirë, prandaj ai kërkon që ajo të ndes qiririn. Por ai tha, nuk kam këtë kuptim. Pra edhe ai kishte kuptuar këtë, që po i afrohet vdekja. Nëna ime përqafoi fort, por ai dha shpirt po në atë gjendje. Huzuri udhëhoqi gjenazën e tij dhe u varros këtu. Gjenaza ishte aq e gjatë sa që u lodhëm, njerëzit po qanin. Hazret Mia Abdurrazak sahibi Refen, se unë me shumë dëshirë mbrita në Xhehelem për të dëgjuar seancën gjyqësore të Mesihut premtuar selam. Pra bëhet fjalë për gjyqin e famshëm të Xhehelemit. Shkova në stacion 2 orë përpara, mbaj mend akoma pamjen e stacionit, në çdo 10 hapa ishte personeli i policisë. Njerëzit po përpiqeshin të ngjiteshin në mur, por policia nuk i lejonte derisa të vinte treni. U grumbulluan aq shumë veta sa që policia nuk mundi të ndalonte. Gjithë njerëzit i kapërsyen muret dhe hyn brenda. Teksa zbriste huzuri nga treni, policia formoi një kalim si tunel bashkë me Ahmediane që të kalonte huzuri. I pari që kaloi përmes këtij tuneli ishte Chaudhry Molla Bakhsh sahibi. Ahmediani i njohur nga si Alkoti dhe shkoi deri te makina. Pas tij erdhi Mesih premtuar selam. Bashkë me të ishin edhe Sayyid Abdul Latif sahibi dhe Molvi Muhammad Hasan sahibi. Të gjithë këta u vendosën në makinë, por për shkak të turmës ishte shumë vështirë që të lëvizte ajo. Atëherë Ghulam Haidar sahibi me shumë kujdes drejtoi situatën. Ai i tha policisë që të rregullonte punën, kurse ju drejtua njerëzve me butësi që të hapnin rrugë. Ai kishte kamçik në dorë dhe lëvizte atë me krenari. Ne kishim shumë merak dhe luteshim që o Zot, bëj që huzuri të mbërri mirë e shëndosh në banesën e tij. Molli Burhanuddin sahibi nga Xhehelemi, i cili ecte para makinës me një çantë në krah, nganjëherë përdorte këtë shprehje që në gjuhën punjabe që kishte kuptim që erdhi mbreti në shtëpinë e shërbëtorit, derisa të gjithë mbritëm në banesë. Hazrat Mia Vazir Muhammad Khan sahibi Refen se ditën që mbrita në Kadian bashkë me mua ishte edhe një person tjetër, i cili u sëmur këtu, ndërsa unë që isha i sëmur u bëra mirë. Përpara mezihaja disa kafshat e asa to nuk treteshin, ndërsa tani këtu haja 2 buk apo 2 pite pa problem. Kur u ktheva në Amritsar më doli prap problemi. Hera e parë që pash Mesihun premtuar selam ishte kur unë po merrja abdes në dhomën e vogël ngjitur me xhamin Mubarak. Dhe huzuri doli nga shtëpia e tij. Sa kisha parë fytyrën e tij, se mbeta pa mend sepse ai ishte ndër robërit e vërtetë të Zotit. Në ditën e Xuma, më rastisi që falë namazin afër Mesihut të premtuar selam në xhamin e kësa. Hazrat sahibi më shikoi vetëm një herë me vëmendje, që më bëri të mallëngjehem shumë dhe të qaj gjatë namazit edhe para tij. Sipas mendimit të sufive, kjo gjendje quhet ghusl apo pra larje. Kur u takova sërish me huzurin në faljen e 100 huzuri më pyeti, si jeni? Unë ju përgjigja huzur, tani e më mirë. Fillimisht kur erdhën në Kadian nuk kishim mensën e xhamatit. Buka na vinte nga shtëpia Mesihut të premtuar selam. Dhomën ku sot është vendosur pomp, atëherë punonte në një shtëpshkonje. Musafirët aty qëndronin, edhe unë aty qëndroja. Hazret Doktor Ghulam Ghaus sahibi Refen se Mir Mehdi Hussein tregon se një herë Mesih premtuar selam më dërgoi në Amritsar për të blerë akull.
rrugës kur nxora kokën nga dritarja, pra shkonte me tren, rrugës kur nxora kokën nga dritarja, era më mori kapelën. Kur mbritën në Kadian, Mir Nasir Nawab sahibi më pyeti, ata ka rafur dikush? Unë i thash, jo. Ai më pyeti, atëherë pse nuk ke asgjë mbi kokë? Unë i thash, kapelën më mori era gjatë rrugës. Ai ja tregoi këtë Mesihut e premtuar selam. Huzuri më tha, inshallah do t'i japim një kapel tjetër. Pas 6 muajsh, Huzuri më dha një kapel, një palto dhe një palë këpucësh. Kapela dhe paltoja ishin shumë të mira dhe prodhuar me leshin e alpakës. Pra, është një kafshë që gjendet në Amerikën Jugore, edhe leshi i kësaj kafshë përdoret për rrobat, për veshje. Unë e vesha palton, por ajo u pri shumë shpejt. Kapelën e vura në kokë, ndërsa këpucët ja dhash babait tim. Një herë duke ecur në rrugë, dikush më tha, Mir sahib, kapela juaj është bërë me pis, është bërë shumë i vjetër. Aty sjell një kapel të re nga Mircari. Unë i thash, nuk mund të gjesh kur kapel të tillë, as në qiell as në tokë. Ai më pyeti, si kështu? Unë i thash, kjo ka qenë mbi kokën e Mesihut e premtuar selam për 2 vjet. Atëherë ai tha, në rregull ashtu. Ishte i sinqert ai dhe shumë shpejt edhe ai pranoi Mesihun e premtuar selam. Hazrat Maulvi Aziz Din sahibi referencë se sa herë që takoi Mesihun e premtuar selam, as ndoshta Al-Islam ndoshta 40, 50 apo 60 herë, sa të vjen në Kadian e heqje qalmën nga koka dhe me të dyja duart e Mesihut e premtuar selam fërkoja kokën time. Huzuri nuk i tërhiqte duart e tij, derisa unë vetë nuk i lëshoja. Unë jam 81 vjeç tani, por për shkak të këtij fërkimi unë nuk jam sëmurur kur, vetëse kam marrë 2-3 plagë të lehta në Kadian. Hazrat Sheikh Muhammad Ismail sahibi djali i Sheikh Masita sahibi refen se ne kënaqeshim pa mas kur Hazrat Mesih premtuar selam qëndronte në xhamin Mubarak pas kryerjes së faljes, sepse dinim se duke dëgjuar perlat e njohjes së Zotit do të ushqeheshim me dashurinë e Zotit dhe kështu do të pastrohen zemrat tona nga ndryshku. Ne të gjithë qofshin të mëdhenj apo të vegjël, gjithë ja drejtoheshin me përqendrim fytyrës së të dashurit ton, me qëllim që të dëgjonim mirë ato fjalë që do të na thoshte ai. Gjendja e ashabëve të tij besnik ishte e tillë që nuk u lodhëm kurrë nga fjalët e tij. Ai nuk u mërzit nga bisedat tona. As të na ndaloje. Unë kur nuk e pash atë duke përshpëritur me dikën. Beduddin Ahmed sahibi, presidenti i Xhamatit në Karachi, refen për Hazrat Siraj Bibi sahiba, të bien e Hazrat Hakim Muhammad sahibi Afgan, i cili ishte ndër nxënësit e Hazrat Sahibzada Abdul Latif sahib, shahid. Pra, është një rrëfim që tregon se fëmijët e vegjël gjithashtu ushqeheshin me dashurinë ndaj Mesihut e premtuar selam. Një herë Mesihu i premtuar selam shëtiste në shtegun që bie poshtë pemëve të mangos. Përbëri atij shtegu ndodhet një pus i braktisur, pranë të cilit ndodhet kopshti i Mirza Sultan Ahmed sahibit. Hazrat Siraj Bibi sahiba tregon se teksa Huzuri po shëtiste, edhe unë ecja mbrapa tij. Ai tregon se kudo që Huzuri hidhte hapat, unë për shkak të dashurisë ndaj tij mundohesha që qap pas qapi t'i hedhja hapat mu mbi gjurmat e tyre. Unë dija se ashtu do të fitoja bekim. Kur Hazreti Mesih premtuar selam dëgjoi hapat e mi, ai më shikoi dhe pastaj filloi të shëtiste prapë. Pra edhe kjo ngjarje tregon që si edhe fëmijët mundoheshin kishin dashuri ndaj Mesihut e premtuar selam. Hazrat Mia Muhammad Zuhurdin sahibi refen se ne të gjithë vetëm 2 ditë pas mbarimit të xhelsës së Kadianit u kthyem në shtëpinë tonë. Pas 3-4 muajsh befasisht na erdhi lajmi se Huzuri ka ndruar jetë. Vjeri im Qadi Zainul Abidin sahibi me të dëgjuar këto fjalë gati u shastis. Ne nuk merrnim vesh për asgjë, po në këtë gjendje shkuam në stacionin e qytetit Sirhind. Atje Qadi sahibi i tha shefit të stacionit Nur Ahmed që të çonte telegram në Lahore
se a është vërtet ky lajm që Hazrat Masihu premtullahi selam ka ndruar jetë. Duke parë gjendjen tonë, shumë jo ahmedian na vinë prapa duke na qeshur dhe përbuzur. Secili fliste palavra të ndyra, ne si të marrë u kthyem në shtëpitë tona. Nëse jo ahmedianët na ndoqen për një farë kohe, duke vazhduar me metalin e tyre, derisa edhe ata u shpërndan. Kjo ngjarje ishte shumë e dhimbshme dhe hidhruese për të gjithë anëtarët e xhamatit. Hazrat Maulana Nuruddin sahibi u zgjodh zëvendësi i tij. Ne të gjithë ja dërguam letrat tona duke pohuar bindjen dhe nështrimin ton ndaj tij. Kur për herë të parë shkuam në Kadian pas vdekjes së Mesihut të premtuar selam, kur do herë që shikonim ato vende të zbrasta ku ule ai, ne përmaleshim nga dhimbja. Syt ishin gjithmonë të përlotur. Kjo gjelse ishte zhvilluar në oborin e medreses Ahmedia, e cila në krahasim me gjelsat e sotme duket shumë e thjeshtë dhe vogël. Figurat si Khwaja Kamaluddin sahibi, Mirza Yaqub Beg sahibi, Maulvi Sadruddin sahibi, Maulvi Muhammad Ali sahibi ishin shumë të spikatura. Pra kudo vetëm ata dukeshin. Në të vërtetë përveç atyre askush nuk na duke i aftë dhe këta ishin organizator kryesor. Në fillim të mbledhjes u recituan ajetet e Kuranit. Pastaj vëlla Sirajul Haq sahibi këndoi një poem. Pastaj u këndua edhe një ilahie tjetër. Pastaj Mirza Mahmud Ahmed sahibi mbajti një fjalim. Pra ai mbajti një ligjrat në gjelsën e parë të xhamatit pas vdekjes së Mesihut të premtuar selam. Ai në fjalimin e tij tregoi se lotët që kishin derdhur bijt e Izraelit nga mizorit e faraonit, një ditë u shndruan në det dhe përmbytën faraonin dhe përkrasit e tij. Pra lotët që derdhen në pikëllim, në ngashërim dhe hidhërim, ato gjithashtu shkaktojnë rezultate të shkëlqyera. Antarët e xhamatit kudo në botë, e sidomos ata të Pakistanit, duhet të mbajnë mend shumë mirë këtë ngjarje dhe këtë mësim. Sot kemi nevojë për këto lotë. Pra, rrëfen se ashtu siç lotët e bijve të Izraelit u bën det dhe përmbysën faraonin, Hazrat sahibi mbajti një fjalim të shkëlquar dhe gjithë të pranishmit u magjepsën nga fjalët e tij. Kur mbaroi fjalimin e tij, atëherë Hazrat Kalifi parë radhiyallahu anhu, para se të fillonte fjalimin e tij, tha Mia Mahmud Ahmedi ka mbajtur një fjalim që as mua nuk më kishte shkuar mendje për këtë. Ju të gjithë duhet të luteni për përforcimin e kalifatit. Pra Allahu e bëf të pashtershëm këtë sistem. Atëherë u bë lutje për këtë qëllim. Huzuri gjithashtu u kërkoi antarëve që të luteshin për Mirza Mahmud Ahmed sahibin. Hazrat Sheikh Muhammad Ismail sahibi Rafen se ku faleshim në Xhamin Mubarak, atëherë ndije atë kënaqësi. Kur falem në Xhamin Mubarak, atëherë ndihet kënaqësi, mallëngjim dhe përmallimin ndaj Zotit, saqë zemra më mbushet me dashurinë e Allahut. Por o miqtë mi, kur këta sy mbeten larg kësaj drite hyjnore, atëherë dhimbja më sëmbon dhe duke kujtuar shoqëri, shpirti më mbushet me hidhërim. Ah, Allah, kur shikoja dritën hyjnore, më hiqeshin të gjitha vuajtjet. Kur shikoja atë, nuk më mbeti as mërzia dhe as ankesa ndaj dikujt. Në duke sikur se jemi në xhenet dhe me të parat syt kur nuk lodheshin. Kishte fytyrë të nushme dhe ndritshme, dhe saqë ne të rinë falet e 5 vakteve i kryen me aq përkushtim dhe mallëngjim që me të mbaruar një namaz prisnim namazin tjetër, me dëshirë që të gjenim vend krahasti në namaz. Ne të rinjt garoni me njëri tjetrin për të gjetur vend sa më afër Mesihut të premtuar selam dhe për të falur bashkë me të. Ja Allah, çfarë shoqërie ishte ajo që na qelëroi nga të gjitha varësitë për krijesës. Na dha një durim që na zbrazje nga dashuria të tjerëve dhe na tregoi pragun e Zotit ton.
Allah na mundsoft edhe ne që të përmbushim kushtet e betit, të përforcojmë gjithnjë e më shumë besnikërinë dhe dashurinë tonë ndaj Muhamedit e premtuar selam. Na mundsoft Allahu që përmes kësaj lidhje të nënshtrohemi plotësisht të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam e të arrijmë dashurinë e Allahut. Amin. Sot pas faljes së xumas do të udhëhet dy xhenaze në mungesë. Këto dy xhenaze u përkasin dy zonjave të nderuara të Kadianit. Gjenazja e parë i përket zonjës Rashida Begum Sahiba, bashortja e mistri Muhammedin Sahibi Dervish Rahmet Past, e cila ndroi jetë më 4 maj në moshën 85 vjeç. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Zotit dhe tek ai do të kthehemi. Ajo ishte e bija e Hazrat Fatahuddin Sahibi, ashabi Mesut e premtuar selam. Ajo ishte gjithashtu mbesa e nënës Aisha, të cilën e kishte adoptuar gruaja Mesut e premtuar selam. Kishte lidhje shumë të afërta me bashorten e Sahibzada Mirza Wasim Ahmad Sahibit në Kadian. Kaloi periudhën e dervishis në Kadian bashkë me bashortin e tij, bashkë me bashortin e saj me shumë vajtje. Pra janë ata dervish, janë ata që qëndruan në Kadian pas ndarjes së Indis, 313 burra që qëndruan për të mbrojtur vendet historike të xhamatit në Indi, në Kadian të Indis. Pra tregon që kaloi periudhën e dervishis, edhe bashorti i tij ishte dervish, kaloi periudhën e dervishis në Kadian bashkë me bashortin e saj me shumë vajtje, por gjithmonë me buzëqeshje dhe gjallëri. Kishte bërë wasijet në vitin 1944 për 6 vjet shërbeu sekretarja e organizatës së grave në Indi. Indira kishte 4 djem. Djali i madh Maulana Hamiduddin Sham Sahibi ishte misionari i xhamatit, i cili ndroi jetë gjatë jetës së saj në moshën 47 vjeç. Djali tjetër Wahiduddin Sahibi ka dedikuar jetë për hir të Zotit. Djali tjetër Rashiduddin Sahibi ka shërbyer në detyrën e Sedr Mumi për kryetarit të përgjithshëm në Kadian. Po ashtu një djalë tjetër Nasiruddin Sahibi po gjithashtu po shërben në Kadian. Ndër dhëndrit e saj është Sayyid Abdul Naki Sahibi, është amiri i xhamatit në provincën e Biharit. Është Abdul Rafi Sahibi që shërben në departamentin e çështjeve të brendshme në Kadian. Indira Rahmet Past ishte shumë përkushtuar për kryerjen e namazeve, mbajtjen e agjërimit dhe për faljen e tahajjudit. Kujdese për recitimin e Kuranit. Kjo zonjë e njohur si Teze Rashide në Kadian vizitonte çdo familje, qoftë për rast gëzimi apo pikëllimi, bashkë me gruan e Mirza Wasim Ahmad Sahibit. Vajza vogël e Mirza Wasim Ahmad Sahibit më shkroi se ajo kishte kaluar jetën e saj me shumë thjeshtësi. Bashorti i saj kur doli në pension atë mori edhe një shumë parash nga xhamati. Ai mendoi se kur nuk i kishte bler stoli gruas së tij, kështu që i bleu disa bizuluk dhe vast për floririt. Pas disa javash Hazrat Kalifi IV rahmetullah alejh bëri thirrje për kontribut për të ndërtuar disa qendra të xhamatit në vende të ndryshme të botës. Ato stoli ajo i dha në këtë ark për këtë qëllim dhe i tha gruas së Mirza Wasim Ahmad Sahibit se unë gjithë jetën s'kam përdorur bizuluk e të tjerë. Dhe tani në këtë mosh që më duhen këto. Tani burri i saj gjithashtu kujdese për kontributet dhe stoli që mblidheshin si kontribut. Kur ai pa se ato bezulik dhe vath, ai i tregoi administratës se ato janë të gruas së tij, që kishte bler vetë, kështu që ai pagoi vlerën e asaj stolie dhe ato i dha përsëri gruas së tij. Pas pak kohë Hazrat Kalifi IV bëri thirrje për një çështje tjetër. Tani përsëri zonja Rashida dorëzoi stolitë e saj për hir të xhamatit, por kësaj radhe burri i saj nuk kishte mundësi që t'i mbante ato. Sidoqoftë flori që kishte ajo i dorëzoi në rrugt të Allahut. Gjenazja e dytë i përket zonjës Nadrun Nisa Sahiba,
gruaja e Muhammad Saif Khan Sahibit. Ajo ka ndruar jetë më 9 maj në moshën 75 vjeç. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Pashorti i saj kishte pranuar xhamatin në vitin 1962. Ishte shumë e sinqert dhe pavarësisht kundërshtimeve, këta të dy i qëndruan besnik Ahmediatit. Ishte shumë e përpik në faljet e saj. Ishte shumë e komunikueshme, e dhemshur dhe fisnike. Kaloi jetën e saj me thjeshtësi, rriti dhe edukoi më shumë se 12 fëmijë jetim. Mirëpriste me bujari musafir që vinin nga qendra e xhamatit. Ishte antarësuar në sistemin e vasijatit. Pra është varrosur në Beshte Mekbara, Kadian. Ka 3 djemë dhe të gjithë kanë dedikuar jetën e tyre për hir të fezit, po shërben në xhamat. Djali i madh Muhammad Nasim Khan Sahibi është drejtori i çështjeve të brendshme në Kadian. Djali tjetër Muhammad Kalim Khan Sahibi është misionar, po kështu është edhe Muhammad Wasim Khan Sahibi. Pra të gjithë kanë dedikuar jetën e tyre për hir të fezit. Allahu lartësoft grada shpirtërore të këtyre dy zonjave të ndjera. Allahu u mundsoft pasardhësve të tyre të ndjekin hapat e tyre, u mbeqshin në rrugën e besnikërisë dhe sinqeritetit ndaj xhamatit. Amin. Allahumma. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله